Presidenti Donald Trump nënshkroi të premten legjislacionin që siguron më shumë se 8 miliard dollar fonde federale për vaksinat, testet dhe trajtimet e mundshme për virusin COVID-19. Unë kërkova 2.5 dhe më dhanë 8.3, po i pranoj. Por disa kanë kritikuar presidentin Trump për nënversimin e krizës së koronavirusit. Dhe përsa i përket rasteve, ato janë shumë, shumë pak. Ndërkohë që ajo tepron rreth reagimit të administratës së tij. Administrata ime gjithashtu ka ndërmarrë veprimin më agresiv në historinë moderne për të mbrojtur amerikanët nga koronavirusi. Ka gjithashtu deklarata ndoshta të pavërteta. Në prill, kur ngrohet, historikisht ka mundur të avras virusin. Gjithashtu edhe shaka të rastit. Unë nuk e kam prekur fytyrën prej disa javësh, javë të tëra, më mungon. Në kohë krize, analistët thonë se njerëzit presin nga lideri i tyre që të luajë rolin e kryeqetësuesit të kombit. Vanessa Beasley është profesore retorikës presidenciale në Universitetin Vanderbilt. US history shows us that we want presidents to be positive. Historia e Shteteve të Bashkuara na tregon se ne duam që presidentët të jenë pozitiv, pra besimi i publikut rritet kur presidentët japin një mesazh pozitiv. Por problemi këtu është se nuk mund të jesh aq pozitiv sa të tingullosh sikur je jo realist ose thjesht se po u qëndron larg fakteve qëllimisht. Deklaratat e presidentit Trump janë korrigjuar her pas here nga vetë zyrtarët e tij. Mund të kenë vaksina, mendoj relativisht shpejt. I gjithë procesi do të zgjasë të paktën një vit, një vit e gjysmë. Mbështetësit e presidentit thonë se shumica e njerëzve mund të dallojnë nëse ai është duke folur seriozisht apo jo. Kur e shihni në sallën ku mbahen seancat e informimit, ai shfaqet si autoritar, u lë stafetën ekspertëve dhe kështu me radhë. Dhe sigurisht kur e shihni më pas në ndonjë nga tubimet e tij, ai është shumë më i guximshëm, shumë më argëtues dhe kjo ofron më shumë mundësi për sulm. Në një krizë të shëndetit publik, ekspertët thonë se komunikimi i qartë dhe i besueshëm është thelbësor. Kjo është arsyeja pse retorika e presidentit Trump mbi koronavirusin mund të dëmtojë fushatën e tij të rizgjedhjes. Do të fillojmë të shohim njerëzit të thonë, prit një herë, ndoshta ka rëndësi nëse ai është i besueshëm, ndoshta ka rëndësi nëse ka fakte apo jo. Mendoj se është një nga gjërat që një krizë e shëndetit publik i sjell në epiqendër të presidencës së tij. Diçka që disa nga situatat e tjera, madje edhe krizat që kemi patur deri më tani, nuk e kanë bërë. Një anketim tregon se 37% e votuesve janë dakord me vlerësimin e presidentit Trump se administrata e tij po bën një punë të shkëlqyer në trajtimin e koronavirusit.